morning, good morning, and happy Friday, happy Friday 13 today. Oh, so scary today, video, edhe ne do të fillojmë të bëjmë, kemi vënë kapuçin sot, e kemi vënë këto, edhe e kemi akoma bërë the magic. Nuk po di atë të bëj the Wizarding World episode sezon 4, më duket, episode 1, edhe me bu me 13, kështu, të shohim si do t'jabe. Pa humbër ku, po vazhdo. Para se të fillojmë videon ton, po të fillojmë me videon e qjellit sot, apo në kohës e bukur të mirë, a keftoft, por kohë shumë e bukur, shumë e mirë. Ja, ku jemi sot edhe sot është i 13 i 13 Friday apo e premte i 13, kështu që kemi filluar ndoshta me sezonin, nuk po di akoma. Kemi bërë pak dekor këtu, pak dekor atje, pak çështot i kemi bërë me kemi veshën, kemi ka kapuçin këto, si dhe i kemi këtu, si edhe fëtë kështët edhe papuqet. Kështët të gjitha janë edhe po të më kalëcu një dy gjona qëtë të cilat i kam pëlli. Shiko një scary leaper apo bunny, një scary bunny. Shiko se sa i bukur, sa i mirë kështët, edhe shiko se sa fantastike. Shumë i bukur, shumë i mirë kështët, edhe një tjetër të cilat pa ta për Christmas, kështu dhe që e vada marë, sa e frikë shumë edhe kjo me 1, 2, 3, 4, 5, 5 sy, wow, 5 sy, a ma që kjo, kështu, për e bukër firë fantastike, e kemi regullu këto pak edhe me derita, qëta është ju kalëcoj, vetëm të vese. Njëherë kështot me drita ditën, me këto të cilat ja vendusa, për mos ja ku vendus që to kështot apëshe, edhe me të bardë. Kështot, qëto i kom lunën që to, për pas qëto në që i kom dekoru, qëto në shiko se sa bukur u bu, kështot të cilat nuk përinë qështot, këmë vendusë që ta me këto librat këto, e që ta e këmë bu fantastike bukur, po duko që shumë i mirë, mua po më pëlqenë shumë, që ka sora se si është, se si, mama mia, dhe me këmë bë këto, dhe e bukur me këtë pjesën këto përinë, qështot si kështot, edhe qëta qështot, pas ta ja këmë vendusën qëta sot, kur fantastike me qita edhe qita e regulova edhe qitu pakës e regulova qështët edhe gjonat e mija. Une e kam këtu gotën time special sot për për këto edhe do të bëjmë edhe blood ceremony duke vendosë këtu një langë të kuqe. Shiko, akuma nuk e kam largu bredin, sot i 13, kështë që po festojmë edhe sot ve 13 bredin. Ja ku po vim edhe të celebrimi i blood ceremony, në shiko ku e kemi këtu, është i kuq, edhe normalisht që së është gjak përsht nga këtu frutat këtu, dhe në gotën të aman kështët të cilën edhe këtu sora, të cilët kështët dhe tani do të apim edhe do të festojmë. Shikë së sa interesant. Ja ku jemi këtu edhe ja ku është edhe ceremonia e blood ceremony, kështët që ja ku i kemi edhe këtu langun. Dhe shiko është, urime, dita me fat, edhe për witch, edhe për wizard, edhe për
Qitata një stëtje, kështë që kjo është edhe dita e par e sezonit, e seriali i par i sezonit Wizarding World, season 4, episode 1. Kështë që, ja, ku është. Urime. Interesante, shumë e mirë, dhe po vazhdojmë kështë. Shiko se sa bukur. Sot i 13 e premte ka qëlluar ditë në janar, kështu që në tjetërën e kemi edhe në oktober, kështu që nuk e di në oktober kur jemi për Halloween, se si të ta celebrojmë, a të ta celebrojmë, a të të na bjendër me. Kështu që une kam bërë video këtë vitë me 13-tin, dhe më thonë këtë vit 2023, që jemi duke bërë, 2022 kisha bërë, 2021 e kisha bërë, dhe e kisha bërë vitin 2019, po, edhe 2020 nuk e kisha bërë. Të shohem se si do tjetë dhe qka do të bëhet, kështu që pa më përku, po vazhdo. Shiko, tani për të mjë tregu natën se si për duket, kështu që fantastike për duket edhe natën kjo këtu, kjo sora këtu me libra, apëse, ja kom vendosë gënomi këtu, kështu, shiko sa bukur për duket, edhe ja kom vendosë kështu dritat anash, apëse, edhe po duket bukur, edhe kjo po duket fantastike, shumë, shumë e mirë, edhe kjo knina duket shumë bukur, kështu, edhe shtëpijat po duket fantastike, së bashku me këta në terë, wow, bukur shumë, edhe kjo këtu, kështu të shiko se sa bukur po duket natën. Kjo pra është edhe të saj përket edhe gjithë kësaj vite të cilën kemi përgatit sot për 13-tin e premte, të cilën bjen dy herë në vit, dhe këtë vit ka rënë të në gjenuari edhe do të bjen në oktober, kështu që të shohim a do të bëjmë edhe në oktober të tjitë në gjë. Kjo është videoja e parë, epizodi parë, sezonin e 4 të më duket të Wizarding World. Bye bye and see you. Maybe tomorrow me video one month before Valentine's Day. Të shohim a do ta bëj.